para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Dj Dagz sot është një nga personazhet e showbizit shqiptar më të pëlqyer. Ai bashkë me shokun e tij Dj PM për vite zhvillojnë veprimtarinë e tyre si Dj, duke arritur çdo herë më shumë suksese. Për simpatinë e madhe të publikut e arritën me pjesëmarrjen e tyre në reality show-un më të ndjekur, ku publiku u njoh me një anë tjetër të tyren. Një videoklip i shumë viteve më parë, Gens Prelvokaj dhe Kaltrina Selimi, në tregon Dagzin si duke dikur para se të bëhe i famshëm. Shumë i dobët në peshë se sot Dagz ishte një nga protagonistët e klipit Pik në jetë.